Takımda yürü satma. Hı? Haide, haide, da tregoj, kë konkurent jesh nga glava, është i papare. E more, pas keni shtruar, me rakime, gjera, qa bëni këshu? E, po i safë kemi 5 orë që presim tani, do këndojmë apo jo? Se kemi e punë të tjera, se... Ta dija këshu, nuk ka shu... Në të keqen vlaj. Po ti kush je? Gafuri mo. Jepi gafur. Sa do doja një qenush, ti qenushin e ke frikë, sa do doja unë një mace, maces ti thua ikë. Se ti qenin e ke frikë, maci ti i thua ikë, sa do doja një qenush. I ka ndenga erdhe më mirë. Qysh digi mu, nga martë fitojtë. A, e po mirë pastaj, kap edhe një tjetër. Në tropikë, në tropikë, po kërcenin makarena, një arush me roba banjo dhe majmuni simpatikë. Nxire për jashta. Ta nxirim. O vëlla dëgjo, na duhet një këngë për mosh mbi 7 vjeç, e kupton? Ti e mirë këndove, nuk e se këndove keq, po nuk bën. As për mua. He, nuk bëj, e? Mirë, pa merak, do flasim ndryshe bashk. Si ndryshe, mo? Si lab, se ka bërë qequa biçak. Wow, një sekundo dhe të sjarohemi, qa thua? Të sjarohemi, pa merak. Është pjesë e spektaklit, o burë. Oh, gafur, mos e merë personale, s'ke pse mërzite. E pare punës njerë, nuk të kërkoj njeri mendim të se janë tre burash, do japim mend. Nuk kam gelur unë danit marë mendimin e i fëmre, se është ullje për mua si lab. Ne do flasim ndryshe, do sjarohemi mirë bashk. Dla, për mua ti kalon. Basi unë gjithova që këpa që të thash jo, po tani u mendova më mire dhe javlen. Ma di për mua mosaj më se jem finale. E, rofsh. A, bata. Edhe unë ndërova mëndje. Ti ndërove mëndje sa duash, unë marrë mendim vetëm nga burat. Po jo nga këta se këta janë bura me fustan. Po mirë, ti e di qatë temu. Do flasë. Tu nuk vlerësohet arti vërtet, la.